Do të nisë së shpejti, Spartak Ngjela paralajmëron lëvizjen që do të luftoj korrupsionin politik në nivele të larta. Avokati Spartak Ngjela ka risjellë sërish në vëmendje korrupsionin politik, aq shumë të lakuar në Shqipëri. Ngjela paralajmëron me anë të një shkrimi në rrjetet sociale se korrupsionit shqiptar të krerëve të politikës do t'i vi fundi, kushton se do të nisë lufta antikorrupsion edhe në Kosovë. Ja dhe postimi Ngjelës në Facebook. Me përjashtim të çështjes kombëtare, Shqipëria aktualisht nuk mund të ketë asnjë lloj politike tjetër, por cila është sot çështja kombëtare dhe çfarë përfaqëson ajo në historinë e kombit shqiptar. Çfarë duhet kuptuar me çështje kombëtare shqiptare në funksion të historisë? Dhe më në fund, politika amerikane di që ka një çështje shqiptare të shtypur dhe të nëpërkëmbur nga fuqitë europiane që prej vitit 1878 deri në vitin 1999. E di politika amerikane që me çlirimin e Kosovës prej saj ka filluar fermentimi reali çështjes shqiptare në Ballkanin Perëndimor. E di politika amerikane që Ballkani Perëndimor, Adriatiku dhe Gjirivlorës janë interes shumë i madh amerikan në konfliktin aktual amerikano-rus. E di politika amerikane që politikën shqiptare në Tiranë dhe Prishtinë e drejton korrupsioni lart politik i cili është kundër interesit kombëtar shqiptar. Nuk ka asnjë dyshim, politika amerikane i di dhe i ka shumë të qarta këto çështje. Sigurisht sot është shumë e qartë se politika amerikane ka që pas rrëzimit të saj liberishës në vitin 1997 që është në këtë politikë dhe kështu do të vijoj. Por politika gjermane, në çfarë pozitash ndodhet në lidhje me Ballkanin Perëndimor, politika gjermane gjithmonë ka qenë me shqiptarët. Atëherë pika kyç për të sqaruar mbetet vetë politika shqiptare. E pra, po politika shqiptare, në çfarë pozicioni ndodhet në këtë politikë amerikane? Politika shqiptare ka qenë gjithmonë e dyshimt, e korruptuar dhe kundër interesit kombëtar. Ka luajtur politika shqiptare që nga viti 1992. Atëherë, pikërisht për çrënjosjen e kësaj klase politike të korruptuar, politika amerikane dhe politika gjermane strukturuan në Shqipëri reformën në drejtësi dhe reformën antikorrupsion. Në fakt, për të gjitha ato që thamë, ne po presim aktivitetin e spakut. Më njëherë pas kësaj do të nisë lufta antikorrupsion edhe në Kosovë. Kjo luftë e nisur në Tiranë do të ketë koneksion direkt me atë që do të shkojë edhe në Prishtinë. Madje shenjën e parë ajo dha në Prishtinë me çështjen Thaçi. Çdo shqiptar duhet ta kuptojë historinë ashtu si ka qenë dhe kështu siç është, gjithmonë mbi 100 vjet. Korrupsioni shqiptar i krerëve të politikës shqiptare ka qenë varhimsi i çështjes shqiptare. Të shitur kanë qenë këta, që e kanë dëmtuar maksimalisht çështjen shqiptare. Por tani, këtij procesi retrograd shqiptar po i vjen fundi. Cila është arsyeja historike politike që na bën ta besojmë këtë? Janë pyetjet shqetësuese që ngritëm që në krye të këtij shkrimi, të cilat brenda tyre kanë dhe procesin e nisur të çështjes shqiptare. Çështjen shqiptare ko e solli që ajo të jetë domosdoshmëri historike dhe pikërisht se një ditë ajo do të bëhej e tillë. Ka qenë shtypur maksimalisht në historinë e vonë të qytetërimit evropian.